lidhur me faktin, ka qenë vetë zoti Celibashi i cili ka thënë që deri në 3 mas do duhet të sqarohet kjo situatë brenda Partisë Demokratike. Jo do duhet të ketë një vendim nga KSZ? Jo, ne problemin nuk e kemi me gjykatën. Gjykata ka folur në 25 mars mos gaboj të vitit shkuar. Dhe nëse do të respektojë ligji dhe kushtetuta, Partia Demokratike sot duhet ishte e regjistruar me kryetar zotin Sali Berisha. Por dihet që është ndërhyrja e Edi Ramës direkte në trupën gjyqësore, jo vetëm për të penguar regjistrimin e Partisë Demokratike në gjykatën e shkallës parë të Tiranës, por edhe për të hapur një proces tërsisht jashtëligjshëm në gjykatën e apelit, në kushtet kur pjesa tjetër e PD-s nuk është palë, s'ka qenë palë në gjykatë. Kështu që ne problemin e kemi me Edi Ramën, dhe për Edi Ramën po protestojmë edhe për shumë çështje të tjera, përfshirë edhe këtë të simboleve të vulës Partisë Demokratike, të cilat kërkon t'i tjetërsoj dhe mundësisht ta pengoj Partinë Demokratike që të mos marë pjesë në zgjedhjet e 14 majit. Por, kjo ka përqenë një misioni pa mundur për të, pasi askush nuk do ta lejoj atë që ta marë simbolet e Partisë Demokratike. E qartë, zoti Spaho, të konfirmohet edhe në redaksin tonë të informacionit.